Shoqata Shqiptare Furnizuesve të Energjisë Elektrike konsideron si të paprecedent caktimin e korporatës elektroenergjetike shqiptare si shitës me prioritet në bursën shqiptare të energjisë. Gjatë një takimi konsultues mbi përcaktimin e rregullave të tregut të energjisë elektrike, të zhvilluar nga Enti Rregullator i Energjisë, kreu i shoqatës Sokol Spahiu tha se në asnjë vend të rajonit apo më gjerë nuk haset një praktikë e tillë. Përcaktimin e shitësit me prioritet të keshit në rastet e derdhjes së ujit. Do të ishte shumë e pëlqyeshme që rregullat të shmangin precedent të cilët ne nuk kemi mundur të identifikojmë në rajon të mëjtër. Keshi në gjykimin tonë nuk ka si lloj statusi të veçantë në legislacionin shqiptar, pak në përsa i përket derdhjes së ujit ose shitjes së ujit pa prodhimin e energjisë elektrike. Do të ishte shumë e pëlqyeshme që kjo propozimi i Alpeksit pak në përkeshit mos miratohet. Në rast se miratohet, atëherë të trajtoheshin të gjithë prodhuesit e energjisë elektrike me të njëjtin status, edhe pse ne kuptojmë që nuk kemi precedent në rajon. Ndërkaq, sipas kreut të ERES Petrit Ahmeti, duke marrë në konsiderat se procesi është në hapat e parë, mund të ketë ndryshime. Është e nevojshme që nëse ne jemi thjesht vetëm në hapat e parë, janë shumë gjëra për të diskutuar, janë shumë gjëra për të korrigjuar, janë shumë gjëra ndoshta edhe që të ndoshta edhe për të kanceluar një pjesë të tyre, nëse do të jenë të tepërta. Paralelisht, shoqata shqiptare furnizuesve të energjisë elektrike kërkoi dhe marrjen e të gjitha masave nga Enti Rregullator i Energjisë dhe Enti Homolog në Kosovë për të ngritur struktura monitoruese për sillje abuzive në bursë, duke qenë se parimi i kostove marginale, që është një nga parimet bazë të funksionimit të bursave, nuk është parashikuar. Pas një sër shtyrjesh, Bursa Shqiptare e Energjisë do të duhet të kishte nisur funksionimin e saj në muajin nëntor, por edhe ky afat nuk u arrit, duke lënë të paplotësuar këtë hallk të rëndësishme të sektorit elektroenergjetik.